pasi mashtroj shqiptarët duke paracitur rogën e presidentit, të admiralit dhe të rezartit, të gjitha këto nga 2.2 në 4.6 milion lek rritje, solin parlament një ligj në të cilin ata që janë më në nevoj, ata për largimit cilë po shkatron Shqiprin, mjekët, mësuesit, policët, ushtarak, përfitoj një rritje 1.5, 1% ose minus 1%. Një akt i tillë është jashtë çdo imagjinate. Një cinizëm i tillë ndaj punojësve të këtij vendi te i kalon çdo çak. Sot kjo farsë, kjo akt në cilin rritën, dyfishohen rrogat e zyrtarëve më të lartë dhe rriten me 1% ose zbresin, dhe ja u them një gjë, që kjo është për llogaritja me inflacionin e instatit, se po të përllogariten me inflacionin e Eurostatit, ju garantoj që rënja është edhe më e madhe se kaq. Pra, dje kam insistuar që ky proces të filloj me vendosjen e minimumit jetik. Vendosja e minimumit jetik prej 200 euro e përllogaritur në mënyrë të paanshme me specialist kompetent të fushës nga avokati i popullit, duhet të ishte akti i parë për t'i dhanë përgjigje kësaj situate shumë të rëndë të krijuar, këtij mirimi të frikshëm të krijuar në Shqipëri. Dhe ishte një mas absolutisht plotësisht e mundshme, kur din që këtyre qytetarve u vidhen nga pushtetarët çdo vit pothuajse dyfish i fondit përgjithshëm të pagave, por kjo u mbyll në mënyrën më të turshme, po mbyllet në mënyrën më të turshme nga njerëz të cilët vjedhin shqiptar nga mëngjesin darkë, ditë për ditë, e kështu me radhë. Pra grupi juaj nuk e votoi të... Jo, nuk e votojmë. Ne nuk e votojmë. Ne kemi propozuar dhe propozojmë. Ne nuk kemi kundër rritjes rrogave. Kategorikisht nuk kemi. Nuk kemi për mashtrimin e nënpunësve, punojësve. Nuk kemi për mashtrimin e mësuesve, për mashtrimin e mjekëve, për mashtrimin e oficerëve e ushtarakëve, për mashtrimin e policëve, nuk kemi. Në qoftë se u themi se paga mesatare do dyfishohet, hajde ta çojmë, të fillojmë me minimum jetik dhe të vazhdojmë pastaj jo top down, po bottom up. Jo nga koka në fund, por nga fundi në kokë. Çu dali?